Jamaica dhe paparës këtu. Paparës. Po, mirë po. Po më duket për që ata e thojnë, për rënë veç në Suesi pas ka bo punë të mirë. A I kom pas punë të mirë, në po mirë i kam. Po, a? Qa të qonë të ngujla. Qa të qonë të ikon krejtë. Me konë ma modhe kështë i thonë pas ka milionë, pa jasë është e modhe, api shëfë sapshtë. Po, anë dhe... Mas, për në bank njotën matë modhe që mundet me në zonë 500 eshë. Matë më dhe ajës në zanë. Po 500 vetë, po 500 shenë në zanë. Fëllë, api shë nuk e trosh, ka Jetë mire këshyru më mas në, për ta harran. E ka harru në erë në plash. Më kanë morë krejt, jërë. Në plash më kanë morë komplet. Që ma mirë me ta morë i yte, që thonjë. Edhe, po, pra, se bide bëhet mirë aj. Po aty e këshin morë dhe u nisen për kotor, e unë isha me djemë të ta fillu, shkun me jypë në një anije, me shetit, edhe unë e lash librën, e qantën e kisha, e ata i futën krejt telefonat e vetë në qantë, edhe jemi edhe qonta me pare, me dokumenta, këtë dokumenta, e qelësa, gjithësha. Pos një herë, kisha gjep pantolve, edhe u qova mi pa, apo, a ka siguria i që për i merë me shetit, pas ka orda i zëtënija që i më kanu me edhe, në kishë parë qonte, edhe me ta me një herë, makina parkume, me një herë në plajsh. Edhe djemët në plajsh, s'kishë kur farë, edhe më kujtu dhe Mameti që e kënoj në Kong, ku ja kanë faru krejt flamilin, edhe ka mitë vishë i bebë, bele dhe ajo e vërbume, edhe thot ullë nër një darë dhe të në bërë, edhe e zizjem edhe ullë tak, edhe që të sejtë vetën, edhe unë i tash, e ma i kafe paparës të, paparës, po, mirë po, është gjithë, ka dalë një zonjë aty, Fatime ka emrin, ka qenë angazhume shumë në kuën e refugjatëve në Blacë, dhe bashkë me burin, me dinjen, ja zhati dore në ndimës, se që është kam jenë gëtë, dhe ka në ardhë, tha në ndëgjumë që atë ka ndodhë, tha, që të lek t'i kjesh për ashtu i thasho, se t'ash në e vona zhjin, se e thira gruni t'ash njësë për i Prishtine, ajde, mere qenë si në zertë kjerit, edhe mere i do parë, se as kartelë, as komo, as parë, edhe, i kësha vod zhjin, aty më shku dhej në shpim që ishin me makina, ta të zëtë lokalit, që janë shumë njerës të minjerë, ka bëbic, ka bëbic, më duke që të diska është, edhe, Erdhe, jo, tha, danim që i bën parët tua, tha, po për momentin përdu edhe mi qiti do parën të avëlin. Kur pisho edhe njo, po vjen me të njëjtin mision, tha, shoju më datë ma shumë se parët. Se që parët. Pas ke mujtë me shpirit zorasin mi.